kilometra nga Durrësi, pasi përshkruan zonën e Curilave në perëndim të qytetit mes një tereni kodrinor, ndodhet i vetmi plazh Shkëmbor i Durrësit, ai i Kallmit. Uji i kristalit detit, kodrat e gjelbëruara në këtë pjesë të qytetit bregdetar, janë së bashku si askund tjetër. Zona është nga më të rrejqëset për shkak të plazheve të shumt dhe si çdo vit frekuentohet nga vizitor të huaj dhe vendas. Por, ndërsa lënga pas hotele dhe restorantet së bashku me rrugën asfaltuar, një kthese vogël të fton drejt një natyre të rrejqëse, ku mbi zotëron gjelbërimi. Rruga që të çon drejt Kallmit, një zonë e njohur për plazhin e vetëm Shkëmbor, nga ana e poshtme të fton me detin me ujin e pastër dhe nga ana e sipërme kodrat me ullin të moçëm bëjnë hije dhe të ofrojnë qetësi. Për të shkuar në Kallm, diku një zonë ushtarake, të ndajmë vetëm 3 km rrugë nga pjesa urbane e qytetit, por ndërsa nista përshkruash, përballesh me gropa të shumta. Një plazh thuajse i virgjër me shumë gjire mes detit dhe kodrave, plazhi i Kallmit është mjaft të rrejqës. Toka kryesisht e mbjell me ullin, i është kthyer ish pronarve, por vetëm pak prej tyre e përdorin atë në favor të zhvillimit të turizmit, pasi zona është pallur e gjelbër dhe ndërtimet aty janë të ndaluara, ndërkohë që në Kallm sfit mbetet rruga. Me një ndërthurje mes plazheve ranore dhe atyre shkëmbore, me habitate ujore pafund, varietete të ndryshme, Kallmi është mjaft të rrejqës për vizitorët, por pak i frekuentuar për shkak të gjendjes së rrugës.